Vëmendje turizmit në Shqipëri nuk po i kushtojnë vetëm mediat europiane, por edhe ato në Zelandën e Re. E përdiqshmja The New Zealand Herald thotë se në heshtje Shqipëria po bëhet një nga destinacionet më të mira të Europës për pushime familjare dhe kjo fal plazheve mahnitëse, njësër aktivitetesh emocionuese në natyrë dhe për shkak edhe të mikpritjes së vendasve. Për shumë vite, Shqipëria mbeti e izoluar për pjesën tjetër të botës për shkak të diktaturës e Enver Hoxhës, por sot ajo po e lë pas krave imazhin si vend ish komunist dhe po shfaqet si një destinacion i lakmuar. Viti kaluar ishte viti më i ngarkuar i turizmit në Shqipëri deri më tani, me më shumë se 10 milion vizitor të huaj. Megjithatë, nëse më përpara vendi ynë të rishte më shumë çifte, tani po rritet në popularitet për familjet dhe është më e lehtë të kuptohet arsyeja. Nga fshati përallor i Thethit në Alpet Shqiptare në veri, deri tek ishujt e përsosur të Ksamilit në jug, vendi ynë ka shumë për të ofruar si për fëmijët, ashtu edhe për të rriturit. Pujtinat në Theth janë ideale për familjet me fëmijë të vegjël, derisa vlerëson për natyrën, pjeshkët e nemuna dhe syrin e kaltër në veri. Është ndërthurja unike e bukurisë mahnitëse natyrore kombinuar me vendet historike që bëjnë Shqipërinë një vend ku të gjithë turistët do të ndjehen të lumtur në fund të pushimeve të tyre. Qytetet historike të Beratit, Gjirokastës dhe Krujës janë mjaft të lehta për t'u eksploruar brenda një dite. Adoleshentët që duan të impresionojnë miqtë e tyre në TikTok nuk do të zhgënjehen, pasi do të kenë materiale për video shumë të bukura, duke patur parasysh një mori aktivitetesh, nga rafting në ujrat e bardha në kanionin e Osumit e deri tek sporti me jet ski në plazhet e rivjerës shqiptare. Se i përket akomodimit, ka plot resorte hotele për gjatë bregdetit nga Saranda në Ksamil, të cilat ofrojnë dhoma të përshtatshme për çdo udhëtar. Detion është ngrohtë dhe i sigurt për të notuar dhe restorantet buzetit ofrojnë pjata të mrekullueshme me prodhime të freskëta deti. Por, shkrimi veçon, restorantin e preferuar të këngëtares me origjinë shqiptare Dua Lipa, atë të mrizit të zanave që gjendet në Lezhë, të cilin e cilëson si një nga më të mirët në vend.